Fol. Mirë mrama tanëve. Jena tu munu me fjetë demek. Në bar jena, rob të shpis. Sa kora jena, as vetë ne se dim, po. Dina që jena. Edhe pas sen gjumi se shife sa njëri vërdall. Erët. Ftoft, po. Se qa heku, ne e dim, s'na din kërkush. Kartuqet. Kërkush s'na din ne. Kena gjetë kartuqet. Ah, e ishte pro. A shë pro që bajmë. Për, Po kena edhe nesër mrama. për heavy metal. Nesër mrama i shoh as ta kap në stacion, se atje s'ka as kartuqa. Rob. Kush po nesër mrama flen këtu, ma çfarë stacionit? Nesër në darkë, Ha. a kena mu i për stacion, apo jo? Ko, kush në stacion, pa fjeti tu. Mas e qira. Rob të shtëpisë jo. Nesër mo, po flekën në këtu. Aj, po. Sholla sa ftoft. Edhe ishte bro. Rob të shpis. A shef mërgjan që heku mërgjan. Duhet me ble tendë. Duhet me ble tendë se s'do i Paolo sfetohet. duhet me ble tendë rob të shpis, se shof ata në tendë më hin i xeti kështu se më bëhet qefi për ata, a kupton? Jo se unë të unë ngri, Se s'ban tendën, e, rob. të më vish gjinsat si për të shkurtave, rob të shpis. Ë. Edhe pa meni to sipër. Pema i duhet Paolos për hije. O, se mi mo, isha as po bjen shi, Paolo, deri te Mas fol mor ja qish. Deri Shkojmë te vetë. shiqër na ka mujt koha. Po si flet Po po. me fillu shiu, ti ke me gjetë se ka kena mu futur. Ma fillu shi shkojmë him aty në tendë mo. Ko? Aty në marr mesor në tendë. Rimër se po na arrestojnë për violenca seksuale. Për violenca kore, po të ra shi e të marrë. O, zot, pa me, Po, pa me heaven and hell. bo, lene atë. O, zot i mo. Po Paolo ja, si që të mund, që ka më shumë fat se unë, gjeti pen, unë gjeta pen. A do me ta falë mërë zgjerën pendën, na ta fali pendën. Mas ja fut kat, Rëp të mojet e shtëpisë. sa riskoja të gjete vetë, mërë. E gjeta, po du me ta falë ty rëpt. Re, Çek, re. okej. Për këtë. Re se mos të fiksohesh Ja, më për nej. Zotin, a i E kam marrë? seriozisht, Për rëp. Zotin ja. Ja më rëp, Ja më për, fali. për Zotin. Geezer Butler, që Geezer, mërë vlla, e basistit Black Sabbath. Rëp të shtëpisë. Black Sabbath, mërë. Oh, Black Sabbath, Ozzy Osbourne, Tommy Iommi. Rëp të shtëpisë Black Sabbath. Tana basistit, rëp. Lene mo. Çek, okej, qësh. E male. Paolo s'di si me ta shpërbly rëp, më që s'ka çmim, a kupton? S'ka shpejt për Zotin. Futen në shpirt, U, rëp futen. të shtëpisë, Në i futen birë, në pash në i shpirt, birë në trup. A se i kam ngusht këta pantallonat s'del as me fut dorën që s'muna. Ka që ngusht janë. Edhe po me Heaven and Hell rëp të shtëpisë, se i dio ja. Po, lene. 67 vjeç. 67 vjeç me kënu një ashu. Ja ka shkërdhyrë. Plaku se burri nuk ka mo. Plaku me kënu 67 vjeç një ashtu si kënej. Ja ka shkërdhy motër. Ma nena më që më konë çudit taman, më konë çudit Tony Iommi, E Geezer Butler. Edhe Geezer Butler, se kanë shkërdhyrë. Ai Geezer, ai bëte variacion me bas mor burr. Ja shkërdhet e motrën, ai ishte i kalum krejt rëp të shtëpisë. Ai bëte ty në bas rëp të shtëpisë, se si e bëte edhe e forta se me një kish. Ta, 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 ta. Edhe Tony Iommi, nga që si kam njek edhe atë shumë Black Sabbath, nga që jam marrë me grupe tjera më shumë edhe si ko ardhë rrolla halo Black Sabbath. E, Po Tommy Iommi një mimik mi ra kitarës më vlla, me atë xhaketën e lëkurës deri në mbës si e ka, edhe që s'ta pjerdh heq tipi i pordhacit, që shef vetëm kitarën. Ja ka shkërdhy motën, ja ka.